Para 90-ës ju jeni të rinj, të keqen, son, shënoje, shënoje ta dhe me shkrim. Të keqen o Enver Hoxha të vizde një herë 25 vjeç. Po pse? Se u degenerua vendi, u drogua, u be, ku mbillje drogë, ku vritjen me armë, to të merrje leje të krej armën, ai të vret për një fjalë goje, po i vrasin njerëz. Pse para 90-ës si ka qenë Leskaj? Modest. Qa ka patur këtu? 250 frymë. E tani janë 15. Ka patur qendër shëndetësore, shkollë? Të shkollë, në 8 vjeçare, shkollë, të thash, infermer, doktor, kopshtë, çerdhe që rrinin fëmija, që i edukonin. Kishte shumë, shumë. Po halodheshit në kooperativ, për të bërë normë. Po dhe bukë kur hati, të lodhet dora që ha. Dhe bukë të hash, të lodhet krahu, të lodhet dora. Se më mirë ka qenë atëherë se tani thua ti, ë? 100 herë. Për qetësinë. Tani u bënë, kur i tha Serhullah Malshova, na Limari, po e kish mbiemrin se e kemi si Malshova. Po. I tha Enverit, hajt hapim rrugët, i tha, në 48-ën. Po. Unë jesha atëherë 6 vjeç. Po. I tha, unë si bëj dërra dhe dosa bashkë, tani janë bërë derra, dosa, qenë, mace, bashkë. Gjithë janë bërë. Jo, jo, mos qeshni se jeni të rinj të shkretët, jeni të rinj. Madhe, si e ke emrin nëna? Manu Shaqe. Pas ke super emër. Vetë je vajzë e Leskajve. Këtu lindur, këtu martuar, këtu. Po, pas ke qenë shumë e bukur, është e vërtet. Po, po, unë qërroja diellin. A, kaq e bukur ke qenë? E sa diellin e qërroja unë. Aha. Sa vjeç ishe kur u martove? 20. 20 vjeç.